është një thënie që afërsisht thotë kështu: shkrimtarët janë dërgjegje e kombit. E ne sot do të bisedojmë për njërin nga ta, për njërin i cili veproi në kushte të veçanta. E kjo është Kasem Tërbeshina. Në studio për të folur për këtë figurë të shquar të letërsisë shqiptare, ne ftuam dramaturgun Besim Regjaj, i cili e ka për zemër shkrimtarin Tërbeshina e posaçërisht dramën. Profesor, faleminderit shumë që jeni sot për me ne për të folur për një figurë kaq të rëndësishme të letërsisë shqiptare. Faleminderit për mundësinë që më ofroni. Unë e thash në prezentim edhe më parë se edhe ju, si kurse Tërbeshina, e keni shumë për zemër dramën. Mirë po, në bisedën e cila sot do t'i kushtohet këti personajë, ka që të njërë, ka që të rëndësishëm të letra e Shqipe, unë do doja të ndaleshim jo vetëm të krim të arinja e ti, por edhe tek jetë ati, tek vështirësit në për të cilat kanë kaluar. A ishte një shkrimtar shumë dimensional. Unë fillimisht do doja nga ju një përshkrim, një përkufizim, si të dani, të kësaj figure ka që të rëndësishme të letrave shqiptare. Edhe njëherë faleminderit për mundësinë dhe fillimisht dua të them që Tërbeshina, një prej shkrimtarëve më të mëdhej në letërsinë shqiptare, këto ditë na la, iku, dhe nuk mund të mos e them këtu faktin që në rastin e ikjes së tij, ne jam shemë qoftë atje në Tiranë, në Shqipëri, qoftë këtu në Kosovë, në Prishtinë, e pakta jo deri tani, nuk patëm do një organizimi që li do të shenante ikën e ti dhe fundja ceremonia mërtore e cila përcoli këtë krijues atje në Tiranë mori karakter pothuajse privat, ishin vetëm familja dhe miqët e të ndjerit. Patim një eveniment që shtuat modest nga ana e Ministrisë së Kulturës, këtu ndërkashtë ne, duke përgëzuar televizionin tuaj që po bëhet zëdhënës natyrisht i artikulimit të vlerave, lidur me vlerat, e pra në këtë kontekst, këtu të lejë ndërka që nuk patin do një shënim të kalimit në amqin të këti autori, po unë duat të besoj se në ditët në vejim, në ditët në vejim, do të ketë aktivitetet të tila. Duat përgëzoj po ashtu mjetet e tjera të informimit, cilat në masë matë madhë dhe se matë vogël, cila më shumë, cila më pak, u përpoqen të japin za aktit të vdekjes, kalimit në amshim, por në të vërtet duke u fokusuar mediat intelektuale studiusit në aktin e vdekjes, në të vërtet fokusohen në aktin e vlerave të këti autori. Tërbeshina, një personalitet i fuqishëm në letërsinë dhe në kulturën shqiptare, me jetën dhe me veprën e ti, si që thatë ju edhe më heret, përbënë një nga figurat ma paradoksale dhe ma tragike. Unë nuk di të ketë në letërsinë dhe në kulturën shqiptare figurë më tragike me veprën dhe me jetën e ti, në base mund të ishte Zefse Remvi e Irilinës Kontare, qëllin e ndoqi një fatë tragik, një fatë i keqë, po Tërbeshina, njëriu i cili në rajet në moshën 91 vjeqare, njëriu i cili një qerek shekulli, për e përshisht një qerek shekulli, kalojnë në burgjë, në kazamate, internuar, i përndjekur, i survejuar, fare paradoksalisht dhe gati-gati dhe sot e kësaj ditë në mjërë dhe paqartë, arriti që tjetë autorin një krimtarie qëllën kryus të tjerë, ne kryusit të tjerë, edhe në kushe normale mund të mëse arrim, s'po flasë për pjesën e cilësisë asaj krimtarie, po letë të fokusohemi e pakta në atë që ka të baj me sasin. Ashtë autorin një numri jashtëzakonisht të madhë për kushtet tona, po dhe për kushtet të lësitët të tjera, praj një numri jashtëzakonisht të madhë të romanëve, mbi 23 romanë thuhet të këtë shkruar një pjesë të madhë të tyre të botuara, thuhet të ke shkruar më shumë se 23 drama, autorin një numri të madhë të përmledheve të poezive, dhe nuk mund të flitë asë njerë me saktësi lidur me numrin e veprave të këti autori, për asyë se një pjesë jo e vogël, unë do thosha pjesa më e madhë dhe kam informacione nga burime të ndryshme të studiuzve që janë marrë veçan me këte autor, konstatohet se numri dëshkrimeve është jashtëzakonisht i madhë. Dhe, di prej burimeve të ti, prej artikulimeve të vetë të Tërbeshinës, prej disa prej artikulimeve të studiuzve të këti autori, që a i kishtë një breng të madhë, që a i kishtë një breng të madhë dhe naturisht lakmante, mjë legjitime, nështë ta më shumë se sa zakonisht, që veprat e ti të botoshin për të gjallë të ti, sepse në mënyrë të quditshme, si që thotë edhe vetë në një intervist me Edmond Çali, një prej studiuzve që ka përkthyer veprën e Tërbeshinës edhe në italisht dhe edhe ka pasur studime rreth kësaj vepre, e pra si që thotë vetë në një intervist të tillë, ai si duket ka edhe merakun se vepra e ti
ajo që kam veti pabutuar dhe që nesër pas nesër mund të botohet, mund të mos botohet njërë integrale dhe si pas versionit të ti. Qka mund të thuhet pra për autorin cili ma shumë se gjysë më shekulli i ka kaluar në munges lirije, për autorin cili ka kryuar një opus të këtiv, ka që të gjërë, qka mund të thuhet për autorin cili asnjëherë nuk është nështruar diktaturës dhe i cili, unë them, bashkë me Adem Demaqin, këtu në Kosovë, përbëjnë të vetëni të disident, disident të një mend në kuptimin e plotë të fjales, kryus cili të jo vetëm nuk pajtohen, jo vetëm nuk pajtohen me regjimin. E ta që ka vepruar në mënyrë të veçanë, në kohra të veçanë, në kohrën e socialiste të që ishte në Shqipëri, a i ka pasur një mënyrë shumë unike, do të thoja, të kundërshtimi të asaj që shteti, në atë kohë, partia kishte vendosur ato kufizive. Një shqiptarë, sakt, definitivisht është njeriu cili me jetën dhe me veprën, nuk e them kote, me jetën dhe me veprën e kishte kundështuar diktaturën. Është njeriu cili me aktivitetin e ti, me qëndrimet e ti, me artikulimet e ti në njërë jashtëzakonisht e guximshme, Robert Elsi, i madhi Elsi, në librin e tij të njohur për historinë letërsisë shqiptare, thotë kur Kasem Trebeshina në vitin 1953 artikulon në promemorin e ti, në përkujtimorën, si që quen vetë Trebeshina, mos pajtimin e ti të plot, të hapur, të guximshëm, jo kompromis, me lidhën e shqiptarëve dhe me Enver Hoxhën, a e quen ishte një akt autodestruktiv dhe vërtet njeriu me logikën racionale, vështirë se do të bënte diçka të tillë. Mirë po Trebeshina ishte i tillë, në vitin 1953, kishte artikuluar guximshëm, njërë të pa imaginueshme guximshëm, dhe natyrisht kjo i kushtoj, gati gjysmë, gati që rekë shekulli jetë internimesh, burqesh, vetmije, përndjekjesh dhe marginalizimi sistematik që ishte bërë nga mekanizmat e sistemit partijak, nga mekanizmat ideologik dhe nga mekanizmat e shtetit. Që përshikusin të uaj tjetë pako shumë për tretji ti i formësuar edhe me këte... Këtë edhe po du të ndalën, profesor, sepse reagimet e ti kanë qenë të jetë veçanta. Mënyra se si ajo është qastur probleme me cilat është balafaqu, mënyra se si ka kundërshtuar, e bën të jetë unik, e bën të jetë tamam një desident, ashtu si që da të... Po pra, mu në vitin 1953, ati është ofruar mundësia këto ditë lezova, është ofruar mundësia që të tërheqë promemorin e ti. Dhe natyrisht gjithë shka, në ti botohen veprat, madje, ti përkthejnë veprat në gjuhë të huaja, që ka qenje nga joshet e mba për kryuësit, Trebeshina nuk e ka pranuar as këte. Ajo që është po ashtu unike në rastin e Trebeshina si autor, është pra, fakti që brenda burgjeve, a i ka rritur, për mua, këtë në mënyrë paradoksale, të shkruaj dhe ato ti depozitoj, ti ruaj që pastaj, vëtëm në kushtë normale të mund ti botoj. E vërtet është se ka botuar në vitin 1953 dramën e njohur historike Kryja e Shliruar, mirë po, më pastaj, po të atë 53-ën, pas artikulimeve të mërësisht të guximshme në promemorin e ti, ati i ndalohet botimi dhe natyrisht i shtrohet një gërgoti jetësore. Dhe vetëm, në vitin 90-djetë, përka që 91 këndej, pas rënësit diktaturës, fillon botimi i veprave të ti. Dhe këtu nuk mund të mos theksoj një diçka që është posaçërisht e rëndësishme, që nuk ka ndodhë vëtë me Trebeshinën, pa ka ndodhë me kryus të tjerë të ndjekur, apo të ndaluar nga regjimi komunist në Shqipëri. Pra, faktin që për herë të parë, Trebeshina u botua në Kosovë, e botoj Shtipia botuese Buzuku, Trebeshina për herë të parë u shfaqën në Kosovë, drama e ti, historie atyre që si janë, u shfaqën në kushte paradoksale, për u shfaqën në regjitë Ilir Bokshit, me teatrin kombëtar në vitin 1991. Për herë të parë, tani, u botuan të këne, Stina e Stinve, me Kami, dhe romanet Odin Mand Valseni, për cilin unë aso kohë në një tubim, në një të vërtetë të trejës të organizuar nga lidhe shqiptarëve e Kosovës në vitin 93, e kishim ba temë dhe e kishim trajtuar një grupë shqiptarësh dhe studiusisht të këti autori. E pra, fillimin e botimeve të opusit kryus të këti autori e shënon Kosovë. Kështu ka ndodhë edhe me Mithat Frashqorin, kështu ka ndodhë edhe me Tem Haji Ademi, kështu ka ndodhë edhe me Fishtën, me që nuk është fjala tashi,
ta mbi theksojmë këtë vetëm ndeshja ta theksoj faktin që qëndron dhe që është për gëzim, që është fakt kulturor dhe që si till praktikisht ka mundësuar artikulimin e një bote që është veçantë e botës së Trebeshinës. Le të fokusohemi ta zonë vetëm tek Odën Mondvalsën që është një vepër në kuptimin e procedeut, teknikave të shkrimit krejt moderne, në kuptimin e mirë të fjalës, ku kemi një kryepersonazh i cili është i vendosur në një çmendin, praktikisht një spital, dhe ai spital nuk është spital normal, por spital burgu, një burg psikiatrik, ku njerëzit që do duhet të mjekonin një të smur psikik dhe që janë mantelbardët, në të vërtet janë instrumentet të pushtetit. Dhe aty zhvillohet një torturë e llojit të vet, në emën të shërimit, në emën të rehabilitimit, në emën të rikthimit gjoja në jetën normale, në përçafimin e vlerave të cilat i trumbeton të aso kohë sistemi dhe të cilat natyrisht krye protagonisti i kësaj vepre nuk donte të artikulante. Dhe shi, ku është tash edhe një nga veçantitë e Trebeshinës, duke pas parasysh që struktura e aparatit psikik të personazhit të tij ishte e rregulluar dhe të ktillë projekton Trebeshina. Ai shfrytëzon në pyetjet, në ato interrogacion si shtuat, që i bajnë hetuesit, që si shin mjeket, po që ishin hetuesit e ti, shfrytëzon faktin që nga mendje e ti të shtronë probleme nga më të ndryshme. Probleme cilat në kushtë normale nuk mund të shtronë gjuha, mendja, logika, e një pacientit të zakonshëm, e një të smuri psikik të zakonshëm, po që mund të shtroj ajo e një kriusi që është vend, më thonë, në rolin e ati pacienti dhe i cili artikulon menimet e ti dhe shfrytëzon të gjitha mundësit gjusore, të gjitha mundësit gjusore duke simbolizuar gjuhën, duke i dhanë konotacion dhe figurshmërit të veçantë, asaj që artikulon po ashtu prej një pozicionit të veçantë. Mësër, ajo që mua më bëmë përshtypi është që në këto tekste, në këto drama, në këto romane që a i ka botuar, në mënyrë tërthorazi paraqet edhe lidhjen e shkrimtarëve të Shqipërisë. Ishte Dimitër Shutureqi, atëherë kryetari kësaj lidhje, ai kishte disa teza në cilat e kundërshtonte errëpsisht shkrimet, mënyrën e qasjes që Trebeshina kishte. Absolutisht, Dimitër Shutureqi, një prej personaliteteve absolutisht paradoksale, i cili pas vetes me gjithë punën dhe aktivitetin studimor ka lënë pikpyetje të shumta tek personaliteti i tij, aso kohë njeriu i cili favorizohej nga Enver Hoxha si krevi shtetit dhe nga partia asaj kohe, ishte një nga shenjestrat, një nga shenjestrat të cilave i ishte kundërvën, të cilave i ishte kundërvën Trebeshina pikrisht në promemorin e tij. Në kohën kur trumpetonte lidhja shqiptarëve Shqipërisë me krye me Shutureqin, uniformizimin e shqiptarëve, në kohën kur trumpetohej që ai realitet që kishim, realiteti ndërtimit të njeriu të ri socialist, ishte mrekullia dhe ishte lumturia kolektive, dhe ku secili shqiptar duhej të artikulonte të vërteta të tilla, të artikulonte me fjalë të tjera, të trumbetonte propagandën e partisë dhe të bëhej lidhja shqiptarëve zëdhënëse e partisë, në kohën e tillë kur pra ndodhi Shutureqi në krye të saj dhe kur kishte edhe instrumente të tjera për rreth tij, Trebeshina shfaq mos pajtimin e tij fatal. Unë e quaj fatal sepse ishte i tillë, po natyrisht i adhurueshëm për guximin e tij, sepse midis të tjera thoshte që nuk ka një realizëm socialist, ka një realizëm ose nuk ka, ka një realizëm në kuptimin e mirëfill të fjalës, në njërën anë anën tjetër, thoshte që shqiptarët ishin shndruar në një urdhër murgjërisht, të cilët unë tashi po e përtjeshtësoj dhe po e them që artikulonin me tupanat e tyre, me tamtamet e tyre, këngën të cilën donte sistemi i asaj kohë, ta artikulonte dhe që praktikisht mbyste frymën kritike, mbyste qëndrimin kritik të shqiptarëve, të artistëve, të njerëzve të kulturës së asaj kohe, dhe me këtë praktikisht e relaksonte plotësisht diktatorën. Jo. Profesor, pa dashur të ju ndërprej, thjesht për të marrur sa më shumë përgjigje në të gjitha pjesë që lidhen me jetën e Trebeshinës, do doja të flasim pak edhe për dramën e tij. E thash në fillim që juve e doni dramën e Trebeshinës, e keni shumë përzëvur. Po sa qërish po, vërtet është se ndoshta, nuk e di, jam nga studiusit e parë që është marrë një sistematike këtu me Trebeshinën, në kuadrë të studimit tim për letërsinë dramatike, dramën pashtuftës së dytë botërore, të botuar në dy vëllime tashe shumë vite, një kapitull i veçantë qëndron në dramën e Trebeshinës. Aty kam konstatuar me
të them të drejtën me dhëmbje dhe me kënaqësi, faktin që Trebeshina në mënyrë paradoksale ecën në hap me letërsinë dramatike evropiane. Veprat e tij të shuara në vitet 60 dhe 70 janë në hap me kohën, me zhvillimin dramatik në kuptimin e modës dhe të shkollave letrare që zhvilloheshin së kohën në Paris, në Gjermani, në Londër, në Amerikë të Gjetit. Është koha, domethënë, një aktiviteti ku mbizotron teatri i absurdit dhe ku në mënyrë të veçantë Trebeshina në dramat e tij shkruante sipas të frymet e tij. Është e çuditshme se si ka arritur që njeriu të ecë megjithëse i burgosur, megjithëse me kushte skajshmërisht të kufizuara, të ketë idenë për trendet dhe për zhvillimet dramatike të kohës. Ai botante, më falni, ai shkruante veprat e tij në rrethana krejt të çuditshme. Kemi sot botim, vitin e botimeve në ato vepra dhe vetëm të marrin muzeum, që është një nga komedit më të realizuara në letërsinë dramatike shqiptare, të shuar në vitin 1974, është komedit tipike e asaj që quhet komedie zez. Komedie zez në kuptimin prej komedisë së zharis e deri tek komedie tipit poststrukturalist. Duke qenë autori cili kishte idenë, kishte vizionin, kishte është të çuditshme informacionin për trendet, për zhvillimet, për rrjedhet e letërsisë në përgjithësi, po të asaj dramatike në veçanti, ai arrin të botoj tekstet që janë tipike për frymën surrealiste. Ëndra dhe hije është një nga tekstet cilat praktikisht e ve krye personazhin e dramës në situatën e skajshme, ku e tëra zhvillohet midis ëndrës dhe realitetit, ku personazhi të nesëm pret momentin e pushkatimit, dhe ku ai ka mundësi të bëjë retrospektive në jetës së tij, dhe duke bërë retrospektive në jetës së tij, praktikisht ai bën regjistrimin, natyrisht regjistrimin artistik, apo të aparatit të dhunës i cili shkarkohet mbi krijuesin. Dhe e tëra në shenjë të një surrealizmi i cili absolutisht asokohet në vitet kur është shkruar kjo dramë, po besoj në vitin 1972, është botuar në vitin 1996, mirë po natyresht botimet e tij, botimet e këtij autori janë realizuar më vonë, po ka rëndësi koha kur është shkruar. E pra, të shkruash në frymën e surrealizmit në vitet 70, letërsia shqiptare ka mund të bëjë vetëm Anton Pashku i madh, që njihet për ndryshe edhe si themeluesi i dramës moderne shqiptare. Një dramë tjetër, nëse na lejon koha, e cila po ashtu flet në mënyrë tipike për këtë autor, është Krimi dhe Dënimi, e cila natyrisht është shtrëm çështjet të pushtetit funde krye. Unë kujtoj që Trebeshina, që për shkak se pushteti ka qenë pjesë e mallkimit të jetës së tij, që për shkak se Trebeshina ka qenë vetëdijshëm se pushteti me mekanizmat e tij është kreator i fatëve të individëve, e pra, për këtë arsye, po edhe për arsye të tjera, kam konstatuar edhe gjetur dhe herë të tjera se pushtetin dhe variacionet e ndryshme të dhunës pushtetore, askush më mirë se sa Kasim Trebeshina në dramat e tija nuk arrit për ti jo pasqyruar, sepse i ka qenë kundër nocionit e pasqyrimit, po për ti modeluar artistikisht në realitetet e veprës së dramatike. Duke qenë një këtil praktikisht duke dhanë anatomin e dhunës e pushtetit, duke dhanë me një gjuhë moderne, me procede moderne, me teknika moderne të shkrimit, Trebeshina ka arrit që të ecë në hap me kohën, me gjithë se si që thash, edhe në kryet e kësaj bisedës, në kushte dhe në ambiente krejt paradoksale, pothuajse dhe pabesueshme, prapë se prapë, ka arritur që të artikulojnë një diçka që është dhullë, që mund të thuhet dhullë e veprës trebeshiane. Profesorun e thash edhe në fillim që jeta krimtaria e Trebeshinës ndoshta do të mund të realizonte një film shumë i gjatë që të përfshihet gjithë ajo që ai ka përjetuar dhe ai ka lënë pas një bagazh të madh me vepra, me drama, me gjithë ato që ai ka ditur të shkruajë si është më smiri. E di që për të folur për të do të na duhet edhe shumë kohë, por që këto ishin minuta që e kishim për sot. Falenderoj shumë për kohën që keni gjetur të na flisni për një personazh kaq të rëndësishëm, të cilin ka humbur letërsia shqiptare. Unë ju falenderoj për rastin që keni dhënë për të artikuluar apo për shënuar në mënyrë të tjetrën diçka për këtë autor të madh që vërtet siç e thoni ju meriton kohë për trajtim. Faleminderit.